Zbidat me momentin e ardhjes fillojnë, po mirë, mirë, Po dhët na me po mungon studio përshukje. flaka. Edhe ju sa shumë po mungon edhe si kur blend edhe pse nuk diskutum për musafert, po në mendjen time si kur e dita se ka në ki të ftum. pa ka shumë e pote të kjort edhe këtë ide. Po është energjia, energjia që e kemi. Po, dhe flakën tash e kemi të shpis, kështu, ka qenë disa herë në debatën e ditës. Flaka, fillimisht për nismi pra me juve, me qenë se edhe ju kemi në këtë linë të drejt për drejt. Debate politike apo emisione artuse, çka pëlqejnë më shumë shoqënia kosovare për cilë ditët e sotme? Ditët e sotme pëlqejnë më shumë emisionet artuse se ato emisionet politike. Nuk do të thotë që nuk kanë shikueshmëri emisionet apo debatet politike cilat organizohen, mirë po tashmë populli jenë mësu me ato skenat cilat ofrohen në debatet që më shumë e kalojnë atë debatin personal se sa që trajtojnë apo analizojnë një çështje të caktuar apo për të po pikpamjet apo analizat se si do të rrjedhin gjonat në aspektin politik në të ardhmen në perspektivë për vendin, duke degradu debatin dhe duke dalë në të flasin në dëshirat të tyre apo edhe në përkrojet cilat mund t'i kenë individuale apo në përshkruke të politikave të ndryshme. Po, e kam të kjo. Po, në fakt, përgjigjet e pare e rrufeje, pas ka rru pak formot. Okay. Gjermania... Nuk është si për para, po dhe dilara. Okej, po, dhe elaborojmë edhe më tutje. Flaka, në fakt, sepse të kom premtu sot që nuk do të marim shumë kohë për shkak të angazhimeve që mund të shmi. Më thave me presionin e kohës dhe me ndova që po startojmë, falë. Okej, eqë pa problem. Arktusën e kemi, tek pjesë arktusë e kemi flakën. Qka me ndonë, Dilara? Më shumë shëqnia Kosovare tashmë pëlqen të shohë këto emisionet arktuse, formatet reality shows, apo debatet politike? Unë qka mendoj që në ekran përgjithsi, në media, qofte dhe të shkrume në përgjithsi, klikohen më shumë skandalet, jemi të prirur me kliku për shambull skandale, me ledzua ato në përgjithsi, mirë po... Shihet që edhe debatet politike realisht e ka një vëmendje shumë të madhe, sidomos në vende ku ka zhvillime kryesisht, edhe Kosova është vend që realisht ka zhvillime. Për shembull, ti planifikon krejt diçka tjetër, del në zhvillim edhe ta prish ditën, po flas për debatet politike, ta ndron totalisht krejt konceptin. Po në fund të ditës unë mendoj që njerëz ka nevojë më ulë në fund ditës, domethënë para televizionit, edhe më u relaksu, me pa energji pozitive, me pa diçka të bukur, diçka që ndoshta nuk ka debate, që është më e përshtatshme, kështu që kjo është regjia, po bëhet ditës që nuk e kanë rregull mikrofonin, kështu që o kur nuk e mikrofon prej shtatëve. A jemi pak problem, pa por të nisti pak problem. Do të thotë, krejnë funditës, si përfundim, njerës kanë nevojnë dërsa të relaksohen më shumë se sa të marrin dërsa energji negative. Jo, mirë po, debatet e shumë ta shpeshere potencojë edhe flaka kur kalon në qështje personali më pasin më sfidu sa arta, shka me ndonë? Qka pëlqen shikusit në përgjithsi dhe qka pëlqen arta me bo më shumë? Blendime të tregu drejtë, unë tash dhe me thonë merën pak ma shumë me këtë formatin që është entertainment, esensat e galata me Arvena Metin që është, kemi pak, jemi të mënu me thujat me bësi late night show, me thirë ma shumë këngëtar, me thirë ma shumë me thuj pak atë monotonin për i politikës, e që mui me thonë që kitë koha prime time që është në gjithë televizion këto, i kushtohet debateve politike. Kështu që menoj që dhe kjo rjetë si rezultati qytetarëve cilët preferojnë me shiku politikën. Preferojnë debatet politike, e kjartë. Kemi dy flaka ishte të pjesa entertainment edhe Dilara. Mirlinda, që ka me ndonë? Unë e blenë prej që kom fillu në këtë profesion e din që jo me entertainment, me emisionet zbavice kryesisht, edhe për veti gjithmonë kom preferu ndoshtë edhe mi shiku më shumë emisionet zbavice, se sa me politik. Politik ndoshtë am duke në ma tronda, ma... thellat, shtinë me mëndu ma shumë, dështa merë korose ku merë edhe negativitet prej debateve tila, prej informatave që ti i merë për atyreve debateve. Kështu që one po kësha mëndu që emisionet aktuse po jënë matë mira për mendimin teme dhe matë qikushme edhe ma pozitive për të shumë.
E kjo është Milinda, në fakt janë mendimet e para të panelezëve për ditën e sotme, të kthehemi edhe një herë tjetër tek Floka dhe të shohim pse njëra ose pse tjetra Floka. Dim se të dy këto formatet e ndryshme ndoshta, se të ndora në sektore ndryshme, megjithatë gëzojnë dhe ka një audiencë goxha të madhe, si debatet politike që audienca ditë shkojnë me dhjetra mira, e njëkohësisht edhe formatet argëtuese, këto sidomos kote fundit kjo pjesa e reality shows.